Gjukata e tiranës e ka dënuar me 35 vite burg ish gërdistin Alketa Rapaj i cili u shpall fajtor për vrasin e bashkëshorte së ti. Në gjarë e të rëndit e opinionin publik rreth 2 vite më parë më 12 shkur të vitit 2019, kur në orët e parë të më në banesën e tyre në Alias, Arapa i mori jetën me armën e shërbimit gruës së ti Ervilma Seferaj, aso kohët 36 vjeqa. Referuar e timeve vrasja ndodhi për shkak të gjelozis dhe dyshimeve të ishgardistit se nëna e tre fëmive të ti takohej me personat të tjerë. Gjatë një seance gjyqësore pas krimit, autori u shpresi i ishin shtuar dyshime të ajo e treftonte, pasi kur kthej nga puna gjente objekte të lovizura në shtëpi. Krimi në familje ndodhi rethorës 6 të mëngjesit në rrugën Vangel Capo në zonën e Aldiasit. Alketa Rapaj në ato kohë kolonel në gardën e Republikës, ishte zgjuar herët në mëngjes dhe kishte veshur uniformën e gardës, pasi do të para në shërbim. Ende pa dan nga doma i gjumit, ka njësur një debat me të shoqe në Ervilma Seferaj, e cila gjithashtu ishte zgjuar si zakonisht që të bënd të punët e shtëpis, të përgatis e vajzën për në kopësh dhe më pas të shkonte edhe vetë në punë. Mes qiftit kishte pasur debatet të shumëta, por ditën e krimit situata ishte acaruar edhe më tepër. Në debate si për gërdisti 24 vjeqarë kanë zjerë armë në shërbimi që i kishtë e vënë në brez dhe ka që luar tre herë në drejtim të gruas, duke e lënë të vdekur në vend. Me njerë pas në gjarjes a i ka telefonuar salos operative të policistë të tiranës dhe u ka thënë, kam vrarë gruan, hajde një ma arestone. Pas telefonatos, uniformat blu shkuan me njëherë në vend në gjerri dhe vunë pranga autorin e vrasjes. Në apartamentin e qiftit u gjetë edhe arma e krimit, pistolete e shërbimit me të cilën gardisti e gzekutoj Alketa shorten. Arapaj Al për 21 vite shkishte qenë pjesë e gardës e Republikës dhe ishte i pajisur me armë shërbimit tip pistolet, që në bazë të ligjit kishte të drejt ambante me vete edhe jashtë orve të punës. Në rrethin shoqëror dhe familjar a i njëhej si personi sielëshëm dhe praktikues i fes islame, ndërsa bashkëshortja e ti ishte embulluar.